Dhe jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, do të ndalim në fakt në një shqetësim të shprehur nga shumë, le të themi, ekspertë të fushës. E kemi fjalën për mungesën e edukimit fizik në shkolla, veçanërisht për shkak të pandemisë. Është vendim që është marrë për shkak të pandemisë. Është një grup fizioterapistësh, të cilët i kanë drejtuar një kërkesë specifike Ministrisë së Arsimit, Sporteve dhe Rinisë, ku shprehin shqetësimin e tyre për mungesën e lëndës edukimit fizik në shkollë dhe por edhe aktiviteteve të tjera të lira. Sipas tyre, pasiviteti që kanë fëmijët po sjell pasoja të mëdha, madje në shumë prej tyre po vjet re edhe skolioz, probleme me skoliozën, që janë probleme me shtyllën kurrizore. Do të kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë Fation Hajdari, i cili është fizioterapist, dhe të na shpjegoj diçka më shumë lidhur me këtë. Fation, të përshëndesim. Përshëndetje Jona, përshëndetje Flori. Para se të dalim tek konkretisht tek kërkesa që keni bërë ministrisë, përse arritët deri në konkluzionin që duhej bërë kjo kërkesë? Çfarë keni vënë re konkretisht? Konkretisht ne, duke qenë se punojmë me pjesën e problemeve të ndryshme të strukturës trupore, një nga problemet që kemi hasur më shpesh dhe edhe para pandemisë, po edhe pas pandemisë, është shprehur deformimet e shtyllës kurrizore janë shumë të shprehura tek fëmijët. Dhe duke qenë si problematik po na vjen në një moshë mallore, në moshën 18-20 vjeç, atëherë mendoj ka diçka që nuk shkon. Duke pasur parasysh dhe ato që ne çka kemi studiuar, që deformimet e shtyllës kurrizore merren në një moshë pas sa më të vogël. Po, e drejtë. Nuk e di, keni shifra ose të përafërta, për shembull, sa përqind e fëmijëve, qoftë në atë rreth ku ju veproni, vinë me probleme me shtyllën kurrizore, pra deformime? Si pas ullëzimeve të OPSH-s dhe të Ministrisë Shëndetësisë në Shqipëri, janë një në tre fëmijë është i deformuar. Një në tre fëmijë është i deformuar. Është një shifër goxha alarmante, kush e kupton, kush arrit ta kuptojë këtë pjesë. Shumë alarmante. Sepse është diçka që është konkrete, është një gjë që kush e shikon, prindrit, mësuesit, pozicionimin në banka, janë një sër faktorë që... E pra, nuk është vetëm mungesa aktivitetit fizik, besoj, nisur nga eksperienca jote. Nuk e di, mund tjetë, pra, qëndrimi për shkak të celularit, që gjithmonë e më shumë fëmijët qëndrojnë të të kurur, të të krusur më sakt. Mbajtja e çantave shumë të rënda që është përfolur shumë si problem. Janë disa faktorët, apo jo? Pikërisht, unë konkretisht kam 5 vjet që merrem me këtë lloj problematike. Kam kërkuar, kam bërë shumë kërkesa që të ketë një kontroll të vazhdueshëm, kam bërë shumë takime edhe me mjekët e shkollave, kam bërë edhe në shkollat të cilët unë jam vetë ofruar në aspektin për t'i kontrolluar, për t'i sugjeruar pozicionimin, ushtrimet që duhet të bëjnë. Kjo është tash OPSH-ja e ka nxjerrë si problematik këtu e para 5 vjetësh që unë i lexoj një në tre është i deformuar, po jemi tani në kohë pandemie. E kuptojmë se çfarë shifrash mund të kemi tani, mund shpres besoj se do të duhet ketë shkuar 2 në 3 fëmijë është i deformuar. Keni patur më shumë kërkesa, le të themi, ose le të themi pacient fëmijë gjatë pandemisë ose prindër që ju shprehin shqetësimet? Në fakt është një situatë që është paksa kaotike tek prindrit, është duke qenë se prindrit janë të shqetësuar, situata nuk është shumë e favorshme dhe i kanë neglizhuar shumë këtë pjesë. Ne nuk na kanë ardhur shumë, por mendoj se është shumë herë më shumë se sa janë konkretisht që prindrit kanë ardhur bashkë me fëmijët. E kuptoj, jo, doja të kuptoja nëse pandemia e ka rritur këtë problem apo jo. Ka sjellë rritjen e këtij fenomeni? Absolutisht që po. Po, kemi 2 fishim dhe 3 fishim të rasteve me këtë lloj problemi. Por ky problem thash shikohet tek moshat paksa mallore, sepse aty fillon edhe perceptimi i dhimbjes si proces. Dhimbja nuk fëmijët e vegjël 12, 13, 14 që është edhe grup mosha më e prekur ende nuk e perceptojnë tamam pjesën e dhimbjes, në pozicionim. Okay. Dhe kena këtë ndrimi, janë një sër faktorësh të tjerë që ndikojnë. Dalim te kërkesa që e keni bërë ministrisë, konkretisht. Konkretisht ne kërkojmë krijimin e një udhëzimi dhe një plani të mirë organizuar nga ministria që mund të shpërndahet të gjithë nxënësve, duke bërë ushtrimet që ata mund të bëjnë në shtëpi, ushtrimet nga më të thjeshta. Dhe në radhë të parë duhet të falenderoja edhe ty sepse ke qenë një shtys shumë e mirë që unë ta vazhdoja këtë si projekt edhe pse jam pak sa vonë, por para disa kohësh ke bërë një status në rrjetet sociale kur ke thënë që çfarë nuk sajojmë ne për të hequr telefonin nga dora fëmijëve. Është sfidë, kam përshtypjen e të gjithë prindërve, për të bërë sa më shumë aktivitet fizik ose jashtë shtëpie, pavarësisht kushteve që jemi, për të hequr atë të mallkuar telefon. Pikërisht, por jo të gjithë prindrit e kanë vënë mendjen aty. Ne nëse nuk ja kujtojmë, ne nëse nuk i themi shikoj se këto janë problematika që fëmia jote do haset
në një moshë të mëvonshme, atë prindrit janë të gjithë neglizhent. Por pos prindrit kanë të drejtë, se është pjesa psikologjike, në këtë kohë nuk është aq e favorshme sa prindrit të jenë aq të vetëdijshëm për çdo gjë. Me që jemi këtu, çfarë apeli do kishe për prindrit? Me që jemi te kjo pjesë, çfarë apeli konkretisht? Konkretisht duhet çdo prindër duhet i kushtoj fëmijës së tij të paktën 30 minuta në ditë me aktivitet fizik në kushtet e të shtëpisë. Që do të thotë, një muzikë e thjeshtë me ritëm është gjë më elementare që mund të bëjnë të gjithë, mund të realizohet. Një ushtrim gjimnastikor që mund të kemi mësuar të gjithë në shkollë, janë gjërat shumë elementare që duhet i kushtohen. Unë do t'i bëj edhe një apel që të gjithë prindërit e tyre e kam bërë dhe her pas here këtë apel që ta shikoni një orë të ditës si pozicionohet fëmia në kushtet e shtëpisë. Si qëndron mbi tavolinë, si qëndron mbi krevat, si qëndron me telefon, si qëndron në divan. Sepse çfarë mund të na tregoj kjo? Që ta kuptojmë për shembull, që njerëzit që po na ndjekin, prindërit që po na ndjekin këto momente, që të kuptojnë nëse kanë një problem, pra fëmia në me pikërisht, sepse mosha që e rritjes më e madhe është në periudha 10 deri në 16 vjeç. Në qoftë atyre fëmijëve për shembull që mund t'i kapi ky vit që është shumë i keq, mund t'i kapi periudha e rritjes, çfarë duhet të rriten të gjithë të deformuar ta? Ta fëmijën, sepse në qoftë se ata nuk bëjnë aktivitet fizik, normalisht do rriten të deformuar, sepse do krusen, do pozicionohen keq, do anojnë me një krah, nuk do harrojnë atë periudhën e të ethrit, të vrapuarit, të njësër faktorës të tjerë. Prandaj edhe duhet ta vëzhgojnë me imci, si në momenti që ecën, në qofë se fëmija ecën në majtë gishtrime, në qofë se fëmija pozicionohet keqë mbi tavolinë, në qofë se fëmija qëndron keqë në divan, janë njësër faktorës që prindit duhet ta vëzhgojnë. Të pak të për një orë, çdo prind duhet ta vëzhgojë fëmijën e vetë, dhe më pas ti përkushtohet minimalisht 30 minuta në ditë. Është gjë më elementare që ne mund të bëjmë. Çdo prind. Pra gjithmonë në ditë aktivitet fizik. Fationa, mund ta dalloj edhe dikush që nuk është profesionist, si në rastin e prindërve, nëse ka fëmia një skolioz apo jo, sado të vogël të zhvilluar, apo. Edhe kifoz. Sigurisht që po, në pozicionimin duke konsumuar drekën darkën, si qëndron në tavolinë, a qëndroni me i postur të rregullt, a hipën si për tavolinës, si ecën në shtëpi, ecën në majtë gishtave, ecën çalon me një krah, sepse nga gjithë këto pjesë, duke qenë se hese prindi thosë, hese e ka në ndajtja, hese e ka nga kjo, hese kshu e ka pasur. Pra, përpiqen që ta justifikojnë në një farë forme dhe ta kalojnë pa i dhënë vëmendjen e duhur. Në fakt, më lër vetëm pak për të kujtuar, ne kemi trajtuar dhe në një rast konkret, një rast ekstrem ku prindrit e kishin dalluar shumë vonë fëmijën e tyre që kishte një deformim të jashtëzakonshëm dhe u desh vetëm ndërhyrja kirurgjikale për ta shpëtuar vajzën edhe për ta rikthyer pikërisht në le të themi në normalitet. Pra, duhet të jemi të kujdesshëm, prindrit duhet të jenë të kujdesshëm, t'i vënë re këto detaje përpara se të jetë vonë për një ndërhyrje kirurgjikale që sigurisht është faza e fundit. Dhe ministria të përgatisë thoni ju një plan konkret që fëmijët të bëjnë ushtrime në shtëpi. Po përsa i përket edukimit fizik, mendon që duhet të rikthehet pavarësisht pandemisë, pra duhet fëmijët të bëjnë fizkulturë? Në këto kushte unë jam totalisht për mbyllje personalisht, por ideja është që nuk duhet të neglizhohet në kushtet e shtëpisë, duhet kishte një diçka të mirë menduar, të mirë organizuar, nëse çdo lëndë tjetër është bërë një plan, kontroli, të gjitha këto, pse nuk është bërë për edukimin fizik. Fatjon, dhe një gjë të fundit shumë shkurt, se u e zauruan minutat. Keni marrë një përgjigje deri tani? Ende jo, jemi në pritje. Ende jo, mirë. Shpresoj që të shërbej edhe kjo intervistë të Shqipëria Live për një përgjigje të paktën, për një lloj reagimi. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Okej, do të shkojmë publicitet, rikthehemi më pas, flasim për Xhamadani Via Via. Po, pas pak.